Teuta basket, djem të detit, skuadra kampione në fuqi, kanë shkërqyër dhe arritën të fitonin në deshjen me tiranën me shifrat 90-63. me Njëndër performansat më të mirat të sezonit, ka qëna jo e luajtur në brëmjene djeshme në palatin e sportit Ramazan Njala, ku krenaria e qytetit të dursit jo vetëm që fitoj, por luajti njëndeshje të bukur e cila vjen dy javë për para fillimit të playoffit ndonë se prite një sfide fort në fush dominuan kretësisht ekipi dursak, ku udaluan Peterson me 20 pik e Suvian me 19 pik e 12 rebot. Në mesja, vuluajt pikërisht java e 18 e Superligës së basketbolit për meshkuj, beslidhja fitoi 94 me 64 ndaj Apollonis, dhe shqe që u dominua dhe u fitua letësisht nga skuadra legjane që kryeson renditjen ndërkoj që Teuta uta shkëlqeu në shtëpine saj, duke kryesuar në këtë mënyrë tabelen.